Në datë 3 mars 2023, grupi i punës i Ministrisë së Drejtësisë ka dorëzuar kuvendit projekt ligjin e harmonizuar me draft amandamentet kushtetuese të miratuara nga komisioni ad hoc dhe në përputhshmëri me opinionin e komisionit të Venecias. Në bazë të planit të punës së komisionit, ne sot duhet të formojmë një grup të punës për të shqyrtuar dhe vlerësuar nëse mund të merret si draft i konsoliduar, pra draft i këtij projekt ligji, për të proceduar me te sipas procedurave të përcaktuara nga rregulloria e kuvendit të Kosovës. Tani me datë 7 mars 2023, Gjykata Kushtetuese ka kërkuar nga Sekretaria e Kuvendit që deri me datën 22 mars 2023 të dërgoj dokumentacionin përkatës të punës e komisionit ad hoc që ndërlidhet me amandamentet e propozuara. Duke i referuar kësaj kërkesët të gjykatës kushtetuese, ju njoftoj se pas mbylljes kësaj mbledhje, Sekretaria e Kuvendit, pra ekipi nga administrata që mbështet kuvendit, do t'i dërgoj gjykatës kushtetuese dosjen me këto dokumente. Ne, proces verbali mbledhjes së komisionit i datës 20 dhjetor 2022, transkripti mbledhjes së komisionit i datës 20 dhjetor 2022, proces verbali mbledhjes së komisionit i datës 27 dhjetor 2022, transkripti mbledhjes së komisionit të datës 27 dhjetor 2022, ne jemi të varur në mos të madhe nga kthimi i përgjigjes nga gjykata kushtetuese. Nuk mendoj unë të paktën që si komision mund ta përmbyllim formalisht punën përsa ku nuk i kemi vlerësimin paraprak nga gjykata kushtetuese për draft amandamentet e dorëzuara. Nuk mund ta përmbyllim as procesin, le të themi, të hartimit të projekt ligjit përsa ku nuk e kemi përgjigjen nga gjykata kushtetuese. Nuk duhet ta prejudikojmë, po gjykata kushtetuese megjithatë mund të bëj konstatimet e veta dhe mbase mund të detyrohemi të punojmë përsëri në draft amandamente. Kësaj mendoj që mandati në kuptimin kohor të fjalës i këtij komisioni varet shumë nga përgjigja e gjykatës kushtetuese, por mund të vije situata ose nevoja që me kërkuë nga seanca vazhdim të periudhës angazhimit të këtij komisioni për ta përmbyllur komplet, domethënë punën.